Muaji dhjetor është një muaj shumë i bekuar për ne të krishterët ortodoks, pra në kalendarin liturgjik të kishës, të gjithë muajt janë të bekuar, por në muajin dhjetor kemi shumë shenjtor të cilët janë dhe shumë popullor ose pan-ortodoks. Pra qëndrojnë në gjithë kishën ortodokse, kush është shtrirë në kohë dhe në hapësirë. Dhe në 12 të dhjetorit kisha në ortodokse kremton të madhin Shën Spiridon, Çuditbërësin, episkopin e Trimithundës, Shën Spiridonin. Patjetër që neve kemi folur dhe gjithmonë do ta kujtojmë Shën Spiridonin, sepse është një shenjtor që ka lënë gjurmë gjatë gjithë këtyre shekujve, për gati 17 shekuj, kujtimi i tij ka mbetur i paruar, sepse shenjtorët janë të gjallë, nuk janë thjesht mite ose trille, janë persona të cilët kanë jetuar, pra persona historik, por që ata bën atë që është më e mira për njeriu, ti shërbejnë Zotit. Dhe ai që shërben Zotit, ai nuk vdes, si tha dhe Krishti, edhe nëse vdes prap do të rrojë, sepse vdekja për ta është një portë për të kaluar tek Zoti dhe shpirtrat e tyre janë të pavdekshëm, siç thuhet i drejti do të kujtohet për jetë. Por le të flasim për Shën Spiridonin për të kujtuar pak jetën e tij, por dhe diçka specifike që Shën Spiridoni lidhet edhe me vendin ton, me Arbërinë, me Shqipërinë. Shën Spiridoni, ky shenjtor kaq i madh dhe çuditbërës, është shenjtor i shekullit të 3 dhe të 4, një periudhë ku kisha nxori shumë shenjtor, etalone, masa shenjtërie, siç është Shën Nikolla, siç është edhe Shën Spiridoni, pra janë shenjtor të njëkohshëm. Dhe lindi në vitin 270 nga pritën besimtar dhe të pasur, por Shën Spiridoni, që si emër në greqisht do thot një shport me të mira, u martua dhe krijoi një jetë familjare, pati edhe një fëmijë me emrin Irini. Historia na tregon se ai bënte një jetë edhe pse i martuar bënte një jetë të shenjtëruar, se nuk do të thotë se ti je i martuar dhe si them je i privuar nga shenjtëria. Si murgjeria dhe martesa janë rrugë shenjtërie. Patjetër që murgjeria është një rrugë më e vështirë dhe si them po ka dhe më shumë hir, për arsye sepse personi i pamartuar i përkushtohet Zotit 100%, kurse i martuari i përkushtohet bashkëshortes së bashkëshortëve dhe familjes. Por përsëri si martesa, si murgjeria janë rrugë shenjtërie. E rëndësishme është neve ti shërbejmë Zotit, ose si martuar, ose si pa martuar. Dhe edhe pse i martuar Shën Spiridoni dallonte për jetën e tij të devotshme besimtare, por edhe për përdëllimin e tij, për thjeshtësinë e tij, për porurësinë e tij, virtute shumë të larta që rrallë ndodhen të bashkuara tek një njeri. Dhe siç na tregohet, ai mbeti një burr i ve, shpejt, sepse gruaja e tij ndroi jetë dhe kështu që i mbeti vetëm vajza në përkujdesje. Nuk pranoi të martohet përsëri dhe vendosi të përkushtohet tërësisht Zotit. Kjo bëri shumë përshtypje tek populli që ishte aty në ato rrethina, dhe kur mbeti bosh froni i Trimithundës, pra episkopi i Trimithundës, atëherë gjithë populli kërkoi që Shën Spiridoni, i cili ishte një njeri thjesht, një bari, nuk ishte shumë shkollë, por ishte i mbushur me virtuta, siç tham, populli kërkoi që ai të bëhej një priv dhe një episkop. E pranoi këtë detyrë si një vullnet perëndie dhe ju përkushtua tërësisht Zotit dhe popullit të tij. Thuhet në historinë ose sinaksarin e jetës së tij që ai ishte kaq përdëllimtar
dhe jepte kaq shumë sa nuk bënte dallim kur jepte. Madje paratë e tij që ai siguronte me pronat e tij, me punën e tij, ai linte në një kuti dhe këtë kuti e linte në një vend, si të them, jashtë, ku të gjithë mund të vinin, ata që kishin nevojë dhe të merrnin. Dhe Shën Spiridoni ishte jashtëzakonisht bujar, duke ngjajtur Shën Abrahami që ishte mikpritës. Dhe kjo ja shtonte shumë hirin e Perëndis, sepse Zoti thot lumë të përdollyeshme se do përdëllen. Një nga virtutet që i pëlqen më shumë Perëndis është përdëllimi, të ndihmosh njerëzit, si shpirtërisht dhe materialisht, dhe fizikisht, dhe këta gjejnë përdëllim tek Zoti. Dhe marrin hir, madje përdëllimi fal shumë mëkate. Dhe shenjtori, si them, u spikat në shumë virtute dhe Zoti bëri mrekulli të shumta me atë dhe janë disa mrekulli proverbiale që kujtohen në jetën e shenjtorit dhe ne do t'i kujtojmë paksa. Një ndër mrekullit që janë ose që është një mrekullia që ka një ihon shekullore, vazhdon dhe sot e kësaj dite, është mrekullia që u bën në sinodin e parë ekumenik në 325-ën, ku fatkeqësisht në atë kohë doli një prift nga Aleksandria, ishte një njeri zgjuar, por ishte i djallëzuar, sepse zgjuarësia mund të kthehet dhe në djallëzi, dhe ai nga egoizmi nuk pranonte mësimin e kishës apostolike, por pranonte mësimin e mendjes tij, si heretik, që do thot zgjell ato që i pëlqen dhe i interpreton ashtu siç do. Thoshte që Jezu Krishti nuk është biri i vërtet i Perëndis, por është si biri, si fjala, dhe Ati nuk është bashkë me birin dhe me Shpirtin Shenjtë, pra nuk kemi trinit të shenjtë. Kështu që u mblodh sinodi ekumenik në 325-ën nga 318 etër, të cilët erdhën dhe një zëri kundërshtuan Ariusin e gjithë pasuesit e tij. Tham që Shën Spiridoni nuk ishte shkollë të madhe, nuk ishte oratori, por kishte përulësi. Dhe përulësia e afron njeriu me Perëndin. Dhe përulësia të rreq hirin e Perëndis. Si thuhet aty në shkrimin, dhe kujt do t'i shfaqem? Atij që ka frikë ndaj meje. Pra, përulësia është që të kesh frikë ndaj mallështisë Zotit, ndaj gjithë diturisë së Zotit. Pra, nuk është një frikë e keqe, por domethënë është një frikë që i nështrohesh vullnetit Perëndis, e zbraz veten nga egoizmi dhe pranon vullnetin e Perëndis, diturinë e Perëndis si ajo që është më mira dhe më e dura. Dhe mbasi etrit diskutonin me Ariusin e pasuesit e tij dhe ai kundërshtonte, atëherë më në fund ngrihet Shën Spiridoni. Edhe i thotë Ariusit: "Kaq të vështirë ke të besosh si Perëndia është 3 dhe 1 njëkohësisht?" Atëherë etrit menduan se mos Ariusi me atë lafologjinë e tij do ta mundte Shën Spiridonin. Por Shën Spiridoni mori një tjegull dhe i tha: "Ja, ta tregoj unë shumë thjesht, si Perëndia është 1 në 3 dhe 3 në 1." E shikon këtë tjegull, i tha: "Po, kjo është një tjegull. Por shiko tani." Dhe tha: "Në emër të Atit." Dhe nga dora e tij doli zjarr, të gjithë humanitën. Pastaj tha: "Në emër të Birit." Dhe poshtë ti ra ujë, dhe Shpirti i Shenjtë në dorën ti mbeti argjil. Të gjithë u çuditën humanitën, si etrit e shenjtë, po dhe heretikët, dhe Shën Spiridoni tha: "Ja, ashtu si te kjo tjegull, që është 1, kemi 3 element, kemi argjil, kemi ujë, kemi zjarr, të cilët janë bashkuara dhe kanë bërë atë që është kjo tjegull, kështu dhe Perëndia është 1 në 3 dhe 3 në 1." Kjo ishte vula e sinodit të parë ekumenik që vërtetoi atë mësim që tha Krishti për Trininë e Shenjtë, që thanë apostujt dhe që Kisha Apostolike e reaksionoi në sinodin e parë ekumenik në nenet e simbolit të besimit dhe në sinodin e dytë. Por mrekullitë e Shën Spiridonit janë të shumta. Ai ka ngjallur të vdekur, tregohet një herë kur ishte në Konstantinopol, shfaqet një grua që kishte fëmijën e saj të vdekur dhe i afron shenjtorit që ta ngjall. Shenjtori u lut dhe fëmia u ngjall, por nëna
duke parë ngjalljen e fëmijës, si them, u trondit kaq shumë sa vdiq nëna. Atëre djaku që u dhishte dhe që drejtonte shenjtin i thot, lutu dhe për nënën se do të mbetet fëmia jetim. Kështu u lut shenjti, u ngjall edhe nëna. Dhe kur u kthyen në shtëpi, Shën Spiridoni dëgjoi një fatkesi. Vajza e tij Irini kishte ndruar jetë. Dhe patjetër që kjo i krijoi dhimbje të madhe, por nuk ra në dëshpërim, sepse ai besonte fort që vajza e tij Irini nuk kishte vdekur, pra nuk ishte në varr, trupi në varr, por shpirti i saj ishte bashkë me Zotin, me angjëjt dhe shenjtorët, dhe ngushëlloi me ngjalljen e të vdekurve. Por një grua i kishte dhënë një bizhu, pra një stoli Irinit për t'ia mbajtur. Dhe tashmë kur Irini kishte ndruar jetë, kjo grua kërkonte këtë stolin dhe ja kërkoi Shën Spiridonit dhe ai nuk dinte se ku ja kishte lënë vajza. Por çfarë bëri? Vajti në varreza, atje ku ishte i varrosur trupi i vajzës, dhe i foli. Bi tha, ku e ke vendosur atë stolin? Dhe nga varri u dëgjua zëri i Irinit, që i tha, baba e ka vendosur në filan vend. Prandaj thuhet edhe në përlëshoren i folës së vdekurës në varr. Dhe mrekullitë e tij janë të jashtëzakonshme. Një herë tjetër vajti një njeri i varfër i cili kërkonte grur për të mbjellë në ar, por nuk ishte para dhe i pasuri që kishte grur me bollëk nuk i jepte. Atëherë vajti te shenjti dhe shenjti tha do ta rregulloj Perëndia. Shkoi në kopësht, bëri lutjen dhe kapi prej bishti një gjarë për një zvarranik dhe ai u kthye në flori. Mere këtë i tha dhe çoja atij dhe leja si ka parë dhe merr atë grurin, mbille arën dhe kur ta shesësh do t'i japësh farën dhe aq sa duhet të pasi do të kthej përsëri gjarprin e florin. Kështu ndodhi. I varfri mori farën e grurit, mbolli arën, ara i dha shumë prodhim, ai i shlyvi deturimet dhe e mori prap gjarprin e artë dhe ja kthevi shenjtorit. Atëherë shenjtori lavdëroi Perëndin dhe që mos bëjë kjo stoli një gjë për të futur lakminë e njerëzve, atëherë tha t'ja kthejmë prap krijuesit. E çovi aty në livall atje dhe përsëri me lutjen e tij ari u kthye në gjarpër natyral. Si i thuhet, dhe gjarpërin e zi e bëre ar. Po ashtu shenjtori kur lutesh bashkë me angjët. Një herë thuhet që ishte në një kishë, si kjo kisha këtu, një kishë larg qytetit, një kishë e vogël, e vetmuar dhe s'kishte besimtar. Por kur ai tha me paqe, kur ai bekoi paqe të gjithëve, atëherë u dëgjua një zë, që ishte një zë si një korr, ishte zë i angjëve dhe në shpirtin tënd. Prandaj ai bashkëmeshonte me angjëjt. Thuhet që një herë kur vajti në një vend dhe po bënte liturgjin, atë shërbesën, dhe i tha psaltit bëj pak me nxitim sepse dua të shkoj diku, por ai psalti deshe të mburresh në atë muzikalitetin, në aftësinë që kishte. Atëherë shenjtori i bën kryqin dhe atij i iku zëri, sepse ai nuk ju bind. Kur të gjithë besimtarët thanë, aman na i kthe zërin e psaltit se nuk kemi psalt, por shenjtori tha, është egoist dhe do t'i lutem Perëndis t'ia kthej, po t'ia kthej gjysmë zëri që mos të mburret. Dhe kështu vërtet atij u kthye një gjysmë zëri. Një tjetër mrekulli e shenjtorit që përmendet në sinaksarin e tij është se ai mori vesh që një person po i bëhesh padrejtësi dhe do gjykohesh dhe do dënohesh me vdekje. U ngrit dhe xintipti shkoi për ta shpëtuar, për të bërë gjyqin e drejtë. Por kishte rënë shumë shi dhe si them lumi ishte fryrë. Atëherë shenjtori bën shenjën e kryqit dhe u ndal lumi dhe ai bashkë me të tjerët kaluan në tokë të thatë. Po ashtu një herë kur shenjtori ishte në një vend, erdhi një grua mëkatare dhe shenjtori i mbajti qëndrim duke i thënë ti nuk mund të më afrohesh në gjendjen që je. Dhe këtë bëri që ajo të pendohesh dhe kur ajo i rrëfeu mëkatet e saj, atëherë Zoti ashtu siç i tha
gruas lavire, edhe Shën Spiridoni i ngjashëm me Krishtin, me autoritetin e Krishtit tha, bi me zemër të janë falur mëkatet. Ishte njëri shumë i thjesht, sa ai punonte edhe pse episkop prift, edhe në i mosh, punonte vetë bashkë me bashkëtarët, me shërbëtorët, punonte në arë. Dhe kishte edhe, si them, pasurinë e tij që menaxhonin, atëre lejoi që klerikët të kishin pasurinë e tyre, pra nuk është siç janë rregullat e sotme, sepse kisha akoma ishte në fillesën e saj. Por thuhet një herë që vajtën disa hajdut për t'i vjedhur nga delet e tij, por kur vajtën për t'i vjedhur, atje me njerë diçka pa dukshme i lidhi, nuk lëvizni dot. Qëndrua gjithë natën dhe kur vajti shenjtori në mëngjes, i pa dhe i qortoi, po me shumë dashamirësi, që nuk është mirë të villni, duhet punoni ndershëm. Për mos t'i lënë që t'iknin ashtu, jo vetëm si them të dëshpëruar edhe të hidhëruar, por dhe të uritur, mori edhe 2 deshte dhe ameni këtë tha për mundimi që bëta që qëndruat gjatë natës. Pra, shikoni se çfarë virtutesh kishte ky njeri i Perëndis. Dhe njëherë tjetër përsëri na tregohet që kur erdhi dikush për të bler disa nga baktit e tij, disa dhi, shenjtori tha, merr çfarë duash dhe lekët tha vendosi aty tha në kuti. Ky person tha që ky s'do ta marr veshta, edhe mori një dhi më tepër. Por dhia nuk shkonte me dhitë e tjera. Ky e merrte, ai kthei prapë. Atëherë shenjtori tha, mos birim tha, ke haruar ta paguash ta, se kjo dhi nuk po vjen me ty. Ai, pra që gënjeu dhe bëri këtë veprim, u pendua, i kërkoi falje, pagoi dhe dhia menjëherë shkoi mbas atij. Janë të jashtëzakonshme dhe të shumta gjithë mrekullitë e shenjtorit që ne nuk do na dilte koha t'i themi, por këto përmenden shumë në sinaksarin e tij dhe në një moshë 70 e ca vjeçare ai u bë gati për të larguar nga kjo jetë. Kur ishte duke korrur në ar grur në ar bashkë me bashkëtarët e tij, në kokën e tij ran si 3 pika që ja bën flokët e zverdhen. Dhe shenjtori e kuptoi që kjo ishte shenjë e Perëndis dhe tha, ka ardhur koha që largohem dhe Perëndia do ta lavdëroj emrin tim. Dhe do ta kujtoj emrin tim. Dhe ashtu ndroi jetë dhe vërtet që në shekujt e parë Shën Spiridoni u nderua jo vetëm në Kipro, por përtej, sepse ndodhi një çudi me trupin e tij. Mbas shumë vitesh, sinaksari thot mbas 100 vjetësh, e hapën varrin e tij dhe gjetën trupin e paprishur. Dhe trupi i cili, si them, nuk ishte mësuar atë dekompozimin që psojnë zakonisht trupat, por ishte i paprishur dhe vinte aromë. Kjo ishte shenjë shenjtërisë të tij të madhe që dhe vetë Zoti i kishte treguar, dhe kjo bëri që ai të nderoj shumë që në fillim, deri në shekullin e 7 të nderoj shumë në Kipro. Mbas shekullit të 7, lipsani i tij i paprishur u çua në Konstantinopol dhe u vendos në një kishë afër Shën Sofias. Por ne dim se në vitin 1453 Konstantinopoli u pushtua nga turqit. Atëre kur u pushtua nga turqit, u bën masakra jo vetëm në njerëz, por sakrilegje edhe në gjërat e shenjta. Pra u shkatruan ikona, u dogjën kisha, u prishën, si them, relike dhe lipsane shenjtorësh. Ishte një batërdi që bën turqit e pabes kundër jo vetëm krishterëve, por gjithë asaj tradite shekullore që ishte mbledhur në Bizant, veçanërisht në Konstantinopol. Thuhet që një murg, Grigori nga Paramithia do dini se është pjesë e Çamërisë, nga Epiri, ishte prift, por ai u vesi një civil edhe bëri këtë gjë i ndriçuar dhe nga Perëndia që trupin e Shën Spiridonit, trupin e paprishur dhe trupin e Shën Theodorës Augustës, ajo që vendosi ikona në kish, që ne e kujtojmë në dielën e parë të Kreshme, pra që quhet dita e ortodoksisë, i mori dhe futi në kasht dhe ngarkoi si bar të kafshët,
dhe turqit duke menduar se ky është një kafshar, është thjesht një fshatar, e lejuan të dilte nga qyteti dhe ky mori me vete këta 2 lipsane, sepse fatkeqësisht mund të ishin shkatruar. Dhe patjetër që në atë kohë turqit ishin gjithkund dhe i vetmi vend që ishte çliruar dhe që i kishte bërë, si them, prit Turqisë ishte Arbëria. Prandaj ai vendosi të vinë në Arbëri, në qytetin e Krujës, sepse në atë kohë, pra qyteti i Krujës ishte çliruar nga Gjergj Kastriot Skënderbeu. Dhe ka qëndruar Lipsani i Shën Spiridonit disa vite, ka qëndruar në malin e Krujës. Duhet dini se Kruja është poshtë një mali që quhet mali i Krujës dhe në maj të këtij mali është një shpellë, ose ka qenë një shpellë dhe aty u vendos Lipsani i Shën Spiridonit, i cili qëndroi për shumë vite atje, por dim se turqit e rrethuan disa herë Krujën për ta pushtuar, por nuk arritën dot dhe më në fund ata në rrethimin e 4, pra që i bën Krujës, rrezikoi, kështu që përsëri prit Grigor Paramethjoti vendosi ta marrë Lipsanit dhe ta çojnë në një vend akoma më të sigurt dhe menduan se vendi më i sigurt do ishte ishulli i Korfuzit. Në atë, ose Kerkira që quhet në greqisht, Korfuz në italisht. Korfuzi ishte pushtuar nga Venedikasit dhe Venedikasit si them kishin bërë edhe aleancë me Gjergj Kastriot Skënderbeun për të mbrojtur edhe popullatën dhe kishin bërë, si them, edhe turqit po ashtu kishin bërë dhe aleancë me Venedikasit që mos i zaptonin qytetet ose vendet që ata kishin pushtuar. Prandaj mendoi se Korfuzi ishte vendi më i mirë për të vendosur Lipsani. Kështu që u mor përsëri Lipsani nga mali i Krujës, pra që ka qëndruar atje deri në vitin 1456 dhe nga atë Grigori Paramethjoti është çuar në Durrës. Aty në Durrës ka qëndruar një natë Lipsani për të pritur një anije që ta çonin në Korfuz. Dhe thuhet në Sinaksar që ata që po shoqëronin Lipsanin nuk po gjenin një anije dhe edhe një anije e cila kishte mall për ta çuar në Itali dhe nuk pranoi të çonte Lipsanin në Korfuz. Por ndodhi, thot, një fortunë e madhe dhe atëherë u detyrua anija të kthehet dhe mori Lipsanin dhe e çuan në Korfuz. Atje pastaj u ndërtua një kishë për nder të Shën Spiridonit dhe sot e kësaj dite Lipsani i Shën Spiridonit është në Korfuz. Pra, ka bërë një udhtim të tillë Lipsani i paprish Shën Spiridonit, pra, si tham, nga Qipro në Konstantinopol, nga Konstantinopoli ka ardhur në Arbëri, në Krujë, nga Kruja ka vajtur në Durrës, nga Durrësi në Korfuz. Dhe kjo është arsyeja pse dhe Shën Spiridoni nderohet shumë në vendin tonë dhe dim që në Krujë ka një nderim të veçantë për Shën Spiridonin, por është bërë një gjë e gabuar, ose them është bërë një mit ose një prallë që nuk ka vërtetësi. Thuhet që në Krujë ka ardhur Saris Salltiku. Qofse dëgjoni, këte kanë hapur sekti i Bektashive, të cilët thonin se në Krujë ka ardhur Saris Salltiku, shekulli 13 thonë ata, dhe Saris Salltiku ka shpëtuar vajzën e mbretit nga një kuçedër dhe pastaj ka kaluar nga Kruja me 3 hapa, ka kaluar në Korfuz, madje aty nderojnë edhe një si quhet gjurma e Saris Salltikut dhe ka vajtur në Korfuz. Duhet dim se kjo është një mit që nuk ka bazë historike, sepse në shekullin e 17 kemi një ardhje ose kemi një kthim të krishterëve ortodoks në Shqipëri në Bektashi, kurse në shekullin e 13 janë vite, si them, një kohë shumë më përpara, ku nuk kishim një muslimanizëm të stacionuar në Arbëri, sepse ishte vendi i gjithë i krishterë. Por kush është ky Saris Salltiku? Nuk është gjë tjetër, Shën Spiridoni, që u transformua pastaj dhe u quaj sigurisht një person i fesë bektashie,
por në të vërtetë është Shën Spiridoni. Po ti shikosh sot në Kruj, në banorët e Krujës, e ruajnë traditën, ata kanë në përshpit e tyre ka një figurë që është e veshur me jeshile, dhe nuk është gjë tjetër, është figura e Shën Spiridonit dhe i thonë është Sari Saltiku. Pra, është ajo që thamë më përpara. Duke qenë se Lipsani ka qëndruar në malin e Krujës, kjo ka bërë që kujtimi dhe nderimi i Shën Spiridonit mos të shkulet nga ndërgjegja popullore, edhe kur u pushtua pastaj nga Osmanët, dhe dim që Kruja ka qenë një qytet shumë bekuar, ka pas rreth gati 365 kisha, të cilat pastaj u kthyen në teqe, u kthyen në xhami, dhe populli u masakrua, populli u largua, por nderimi dhe kujtimi i Shën Spiridonit mbeti, pavarësisht se thamë që kjo është transformuar në mitin e Sari Saltikut. Dhe ka pas dy shenjtorë që janë nderuar shumë në qytetin e Krujës. Një është Shën Gjergji dhe një është Shën Spiridoni. Shën Gjergji është nderuar sepse ishte shenjtori mbrojtës i Gjergj Kastriot Skënderbeut. Ne dimë që Gjergj Kastriot Skënderbeu është heroi kombëtar që nuk e mori besimin dhe dashurinë për Adheun, edhe pse u mor peng në Turqi, ai prapë erdhi dhe shiroi popullin dhe vendin, dhe dim që bëri për gati 25 vjet sfidën më të madhe kundër perandorisë osmane. Dhe Shën Gjergjin nderoi si shenjti mbrojtës i Arbërisë, madje në ditën 23 prillit, ku ne nderojmë Shën Gjergjin, nderoi edhe kujtimi i Gjergj Kastriot Skënderbeut. Po ashtu nderoi në Krye dhe Shën Spiridoni. Këto dy histori janë bashkuar dhe është bërë miti i Sari Saltikut, që nuk është gjë tjetër veç se është një sajes e myslimanizmit ose bektashizmit, më mirë themi, në ato zona, duke marrë pjesëza nga tradita ose nga ngjarjet dhe historitë, dhe duke i kthyer ato, si them, në këndvështrimin e bektashizmit. Por nuk është e vërtetë. Thamë që në atë shpellë ka qëndruar Lipsani i Shën Spiridonit. Dhe pra tjetër që ka lënë një bekim të veçantë në gjithë këto vende ku ka kaluar, edhe në Arbëri, por dhe në Durrës, ne kemi pas një kishë të Shën Spiridonit, pra në vendi ku qëndroi Lipsani, tregtarët e Durrësit që shkonin në Korfuz, duke parë mrekullitë që bëheshin nga Lipsani shenjtori dhe kisha që u ndërtua, sipas modelit të asaj kishe, në miniaturë më të vogël, ndërtua një kishë në Durrës, që fatkeqësisht kjo kishë në Durrës u tjetërsua në vitin 1967, aty u ndërtuan zyrat e Alp Kontrollit, pastaj më vonë u vendos shiku, pra shërbimi informativ kombëtar, dhe është diçka që nuk i është kthyer kishës ortodokse. Dhe aty është një vend historik, pra nuk është thjesht se është një kishë, por aty ka qenë vendosur Lipsani i Shën Spiridonit. Dhe po të shkojmë sot për shembull në atë ndërtesë kanë mbetur muret e vjetra të kishës, porta e kishës, dhe dursakët shkojnë atje edhe nderojnë në atë vend Shën Spiridonit. Dhe edhe pse ka 30 vjet që kisha ka fituar lirinë e saj dhe të drejtën e saj, është dhe një person juridik që i takojnë pronat, përsëri këto prona nuk janë kthyer. Dhe është një, si them, është një peng i besimtarëve të Durrësit, po jo vetëm Durrësit, që akoma në qytetin e Durrësit nuk kemi një kishë të Shën Spiridonit, sidomos në atë vend ku ka qenë kisha, sepse aty ka këtë ngjarje të madhe historike, ka qëndruar Lipsani çuditbërës i Shën Spiridonit. Kështu pra, ne e kujtojmë dhe nderojmë Shën Spiridonin, dhe ai është një shenjtor çuditbërës, çudit e këtij shenjtori nuk kanë rreshtur gjatë gjithë shekujve, dhe një ndër çuditë që përmendet është se ai nuk lejoi që në kishën e tij, edhe pse Korfuzi deri vonë ishte në jurisdiksionin e Venedikut, të ndërtoi altar i kishës romano-katolike, sepse ne dim që kisha romano-katolike është një kishë skizmatike e ndar nga kisha ortodokse e lindjes, dhe është një kishë që, si them, ka një mësim tjetër mbi Trininë e Shenjtë, pra ka futur atë shtesën filiokuve, që Shpirti i Shenjtë buron edhe nga biri.
Shën Spiridoni ishte ai që mbrojti me anë të mrekullisë së tjegullës unitetin e Atit, Birë dhe Shpirtit Shenjtë dhe Trininë e Shenjtë, atë që ne besojmë. Por kur kërkoi të ndërtohej një altar i kishës romano-katolike në kishën e Shën Spiridonit, Shën Spiridoni i shfaqet Bizanit, i cili ishte aty një, si them, një përfaqësues i Venedigut, i nxitur edhe nga një kardinal, i tha mos ndërto në kishën time altar të besimit tuaj. Ai nuk e dëgjoi se mendoi, tha se do ishte një fantazi sipas këshillit të kardinalit, i dal prap Shën Spiridoni e qorton, tha mos më ndërto në kishën time altar të besimit tuaj. Ai nuk e dëgjoi dhe më në fund ndodhi kjo çudi, ndodhi një furtunë e madhe me vetima që vrau shumë nga ushtarët që ishin aty, por edhe vetë këtë përfaqësuesin e Shtetit Vatikan, Bizanin, dhe madje edhe kur ra një vetëtim, thot, në shtëpinë e tij, thot, që kishte në Itali, vetëtima vetëm sa dogji atë portretin e tij. Për dhënë një shenjë se ishte i qortuar, ishte dënuar nga drejtësia hyjnore sepse nuk e kishte dëgjuar këshillën e Shën Spiridonit që mos ndërtonte altar të besimit romano-katolik në kishën e tij. Dhe kështu u ruajt edhe besimi ortodoks në Korfuz, por dhe në gjithë të pjesën e Jonit, sepse ishte në ndikimin e Venedigut, dhe Shën Pajisa Gjoriti thot, jo më kot, thot, Perëndia la trupat paprishur shenjtor, Shën Spiridonin, Shën Dionisin, Shën Ierasimin e Qefalonisë, që këto trupa duke qenë të paprishur ishin një besim i fortë për ortodoksët, që mos ndikoheshin nga si them riti romano-katolik, por të mbeteshin ortodoks. Shën Spiridoni e ka shpëtuar disa herë Korfuzin, e ka shliruar nga turqit, ka shpëtuar nga kolera dhe mbi gjitha ka shpëtuar edhe nga sulmet e gjermanëve. Dhe në kohën kur gjermanët bombardonin Korfuzin, shikoni që shenjti shfaqej në qiell edhe ndalonte gjylet që të binin në kishën e tij. Është një shenjtor që nderohet jashtëzakonisht në gjithë kishën ortodokse, veçanërisht nderohet në Korfuz, atje është dhe lipsani i tij, dhe shumë kanë mundësi të shkojnë të atakojnë lipsanit, të nderojnë, të puthin. Është një çudi sepse ato papuçet e tij ndrojnë shpeshherë gjatë vitit, sepse ja gjejnë të ngrëna dhe ja gjejnë me alga. Thonë që Shën Spiridoni e merr trupin e tij dhe lëviz. Këtë e shikojmë dhe të Shën Joan Rusi dhe diçka tjetër, pra quhet shenjt i gjallë. Dhe këto papuçe ndahen në copa të vogla dhe shpërndahen si bekim në të gjithë botën për të marrë bekimin e këtij shenjtori kaq të madh, i cili edhe pse kanë kaluar kaq shekuj, ai vazhdon të kujtohet me të njëjtin nderim dhe të jetë një shenjë i gjallë që vepron, pra ndihmon besimtarët, por dhe gjithë njerëzit, dhe shfaq prezencën e tij me hirin e Zotit, me mrekullitë e Zotit. Sepse shenjtorët, tham në fillim të bisedës, janë të gjallë dhe si thuhet edhe teknologjia e kishës, i drejti do të kujtohet për jetë. Amin.